Zjarri i rënë mbrëmjen e djeshme në fshatin Shtyll ka shkrumbuar totalisht tre banesat e tre familjeve, 14 antarët të cilve kanë betur në qiell të hapur. Shuarja e flakve u bën nga zjarë fikset të ndimuar edhe nga reshjet e shijut. Paraprakisht dyshohet se flakët janë shkaktuar nga xhaku që mban i ndezur banorët. Poram sjetur, atë jeti nga fry vjera, që zuri shiu, mori o xhaku. Në ram për sjetur, kur dëgjuam kërcis një trarët. Që po bërë, ti tham njëri jatrit? Po tu am fare, unë grita, dola jashtë, pashtë, sierra, burë, u përblua. Ndërkohë që në fshat ka nisur tashmë reshjet e borës, nga vatra e zjarrit që shkatëroi banesat delen dhe tym. Aktualisht po diskutohet vetëm për sigurimin e ushqimeve dhe veshmbathjeve për banorët e mbetur pa një çatim mbi kokë. E më pas do të shihet mundësia për banesa. Për t'u siguruar ushqime dhe veshmbathje si hap të parë. Pastaj do flitet për pristemimin, për akomodimin e ndenjës. Familje për tre familjet. Për 14 banorët e asaj godine nuk kanë mbetur më asgjë, vetëm shpresa se bashkia nuk do t'i lërë të kalojnë dimrin jashtë. Banesat janë shkrumbuar totalisht. E pritet ndërhyrja e bashkisë për sistemimin e banorëve të cilët kërkojnë ndihmë urgjente. Nuk ka puna se ku të kaloj dhe ku të hajë, ku të pi. Nuk u kërkoj nga një veshmathja, ama se të prinë 500.000 lekave të mblem veshmathje për një dynjat të tërë. Nuk e kam lavin ati. Unë dua një farë stupije, me fjallë të futë kokës, e shdimi gjatë. Filoj dimi sot, edhe përfundon në fund në majtë. Aktualisht të tria familjet janë strehuar të afërmit, por kjo nuk është një zgjidhje afatgjatë.